Me lejen e Zotit, vëllezër, do të lexoj diçka nga fjala e Perëndisë. Jemi në letra drejtuar Romakëve, kapitulli 5. Le ta shohim me vëmendje, vëllezër, aleluja, fjalën e Perëndisë. Të çfajësuar, pra me anë të besimit, Kemi paqe me Perëndinë nëpërmjet Jezus Krishtit Zotit tonë, me anë të të cilit edhe patëm nëpërmjet besimit hyrjen në këtë hir në të cilin qëndrojmë të patundur dhe mburremi në shpresën e lavdisë së Perëndisë. Dhe jo vetëm kaq, por mburremi edhe në shtrëngime, Duke ditur që shtrëngimi prodhon këmbëngulje. Këmbëngulja përvojën dhe përvoja shpresën. Por shpresa nuk turpëron, sepse dashuria e Perëndisë është derdhur në zemrat tona me anë të Frymës së Shenjtë që na është dhënë. Sepse ndërsa ishim akoma pa forcë, Krishti vdiq në kohën e tij për të paudhët. Vështirë në fakt të vdesë dikush për një të drejtë. Mbase ndonjë do të guxonte të vdiste për një njeri të mirë, por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që, kur ende ishim mëkatarë, Krishti vdiq për ne. Shumë më tepër pra, duke qenë tani të çfajësuar me gjakun e tij, do të shpëtojmë nga zemërimi me anë të tij. Në fakt, ndërsa ishim armiq, u pajtuam me Perëndinë nëpërmjet vdekjes së Birit të Tij. Akoma më shumë tani që jemi të pajtuar, do të shpëtohemi nëpërmjet jetës së Tij. E jo vetëm kaq, por edhe mburremi në Perëndinë nëpërmjet Zotit tonë Jezus Krisht, me anë të të cilit tani kemi marrë pajtimin. Amin. E falënderojmë Zotin vëllezër për fjalën që Zoti na jep. Është vërtet motra vëllezër aleluja një mësim shumë i madh. Një ushqim vërtet i domosdoshëm për çdo besimtar që shpreson tek Perëndia dhe dëshiron që të bëjë vullnetin e Perëndisë. Fjala e Perëndisë, vëllezër, na tregon se si njeriu, motra dhe vëllezër, aleluja, shpëtohet. Çfarë bëri Perëndia, motra dhe vëllezër, që njeriu të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme? Sepse fjala na thotë që Perëndia e deshi kaq shumë njeriun, sa dha të vetëmlindurin bir, që kushdo që beson në të, të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Ky ishte vullneti i Perëndisë, vëllezër, e falënderojmë Zotin. Dhe këtu fjala na mëson në këtë letër drejtuar besimtarëve, vëllezër. Fjala i drejtohet besimtarëve. Dhe thotë, të çfajësuar me anë të besimit kemi paqe me Perëndinë. Më përpara nuk kishim paqe me Perëndinë, vëllezër. Për çfarë arsye? Sepse njeriu nuk iu bind Perëndisë kur Perëndia e krijoi njeriun. Dhe këtu filloi ndarja, motra dhe vëllezër, aleluja, e njeriut me Perëndinë. Sepse hyri mëkati në njeriu. Dhe njeriu doli nga parajsa dhe u ndërpre marrëdhënia e njeriut me Perëndinë. Nuk mundej motra dhe vëllezër, aleluja, që njeriu të hynte në parajsë mëkatar, i pabindur në fjalën e Perëndisë. Por thotë fjala Perëndia asnjëherë motra dhe vëllezër, aleluja, nuk e reshti dashurinë për njeriun, për këtë krijesë të dashur në sytë e Perëndisë. Prandaj thotë motra dhe vëllezër, aleluja, u çfajësuam, do të thotë u pajtuam, u çfajësuam fajin tonë, e hoqi Perëndia, motra dhe vëllezër, aleluja. Mëkatin tonë e hoqi Perëndia. Si motra dhe vëllezër e hoqi Perëndia dhe thotë me anë të besimit ne kemi paqe me Perëndinë nëpërmjet Jezus Krishtit Zotit tonë. Me anë të besimit të këtij flijimi që Perëndia dërgoi që të heqë mëkatin e njeriut, ne u pajtuam me Perëndinë. Ja qengji, tha Gjoni, që heq mëkatin e botës. Jezus Krishti nuk erdhi për të krishterët, vëllezër, lavdi emrit të shenjtë, por erdhi për njerëzimin, për të gjithë ata që duan Perëndinë. E falënderojmë Zotin. Ja qengji që heq mëkatin e botës. Duke drejtuar motra dhe vëllezër, aleluja, sytë nga Jezus Krishti. Dhe këtu thotë ne jemi çfajësuar tani nga mëkati dhe jemi pajtuar me Perëndinë nëpërmjet këtij flijimi që bëri Perëndia dhe nëpërmjet besimit tonë tek Jezus Krishti. Tek ky qengj që Perëndia, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, dërgoi për të hequr mëkatin tonë. Kjo vepër u bë në kryq, motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Që kushdo që beson në të, në këtë vepër të madhe të Perëndisë, të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Me anë të të cilit edhe patëm nëpërmjet besimit, hyrjen në këtë hir në të cilin qëndrojmë të patundur dhe mburremi në shpresën e lavdisë së Perëndisë. Me anë të të cilit, nëpërmjet Jezus Krishtit, ne kemi hyrë, thotë, në hirin e Perëndisë. Kemi gjetur hir në sytë e Perëndisë, jo për veprat tona, Por nëpërmjet besimit tonë në Jezus Krishti, ne kemi gjetur hir në sytë e Perëndisë. U pajtuam dhe hir do të thotë morëm diçka të pamerituar. Gjetëm hir në sytë e Perëndisë, vëllezër, aleluja, na ftoi Perëndia në mbretërinë e vet. Mari Ke gjetur hir në sytë e Perëndisë. Vetëm një ishte e virgjër në Izrael, vëllezër. Por hir do të thotë ndër të gjithë të tjerët të zgjodha. Ke gjetur hir në sytë e Perëndisë sepse Zoti do të bëjë një vepër nëpërmjet teje. Kemi gjetur hir, do të thotë kemi marrë një emër. Kemi marrë një emër të madh, vëllezër, aleluja, ku Zoti na quan bij të Perëndisë. Kjo është, kemi marrë një emër të pamerituar, vëllezër, por si erdhi nëpërmjet besimit në Jezus Krishti që Perëndia e dërgoi për heqjen e mëkateve tona. Ne kemi gjetur hir përpara Perëndisë dhe kemi marrë një emër. Bijtë e Perëndisë. E falënderojmë Zotin. Në të cilin qëndrojmë të patundur në këtë hir dhe mburremi në shpresën e lavdisë së Perëndisë. Mburremi në shpresën e lavdisë të Perëndisë, vëllezër, lavdi e emrit të shenjtë. Aty ku jam unë, do të jeni edhe ju. Dhe jo vetëm kaq, por mburremi edhe në shtrëngime. Shikoni vëllezër çfarë ndodh. Kur njeriu ka gjetur hir përpara Perëndisë, është shfajësuar nga mëkati, Zoti i ka dhënë fuqi motra dhe vëllezër, aleluja, frymën e shenjtë dhe tani thotë mburremi edhe në shtrëngime. Që do të thotë edhe kur kalojmë vështirë, ne mburremi në Zot motra dhe vëllezër, i japim lavdi Perëndisë. Pse? Sepse e dimë që Zoti vepron në ne. Zoti vepron motra dhe vëllezër, aleluja, në të gjithë ata që e pranuan lavdi emrit të shenjtë. Duke ditur, e dimë, nuk është motra dhe vëllezër, aleluja, se jemi në padituri. Të krishterët e dinë që në shtrëngime, motra dhe vëllezër, aleluja, shikoni si thotë, prodhon këmbëngulje. Në vështirësi, motra dhe vëllezër, aleluja, kur kalon i krishteri, vështirë, çfarë prodhon, thotë motra dhe vëllezër, këmbëngulje. I kërkojmë vazhdimisht Zotit, motra dhe vëllezër, aleluja. Qëndrojmë gjithmonë në këtë marrëdhënie me Perëndinë. Pse? Sepse që në fillim kemi kuptuar motra dhe vëllezër, aleluja, që Zoti na ka thirrur dhe Zoti ka një vepër. Dhe Zoti atë që ka nisur në ne do ta përfundojë motra dhe vëllezër, e falënderojmë Perëndinë. Dhe ne këtë e besojmë që jemi në planin e Perëndisë dhe çfarë ndodh thotë në shtrëngime Ky lloj shtrëngimi motra dhe vëllezër që na jep motra dhe vëllezër në këtë rrugë Perëndia prodhon këmbëngulje. Qëndrim, domethënë, jemi të qëndrueshëm në atë që kemi besuar. Këmbëngulja përvojën, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, Ke përvojë, motra ime, vëlla im, aleluja, në çfarë? Në këtë shtrëngim. Në këtë këmbëngulje, motra dhe vëllezër, aleluja, e falënderojmë Perëndinë. Zoti çfarë na bën? Na sprovon. Kemi përvoja të mëdha, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe ne të gjithë jemi dëshmitarë të të gjithë kësaj rruge që secili nga ne kalon. E falënderojmë Perëndinë. Dhe kemi gëzim dhe mblidhemi adhurojmë Perëndinë, edhe në shtrëngime, motra dhe vëllezër, aleluja, edhe në vështirësi, edhe në rrugë të ngushtë që jemi, e falënderojmë Perëndinë. Ne themi vullneti i Perëndisë të bëhet. Zoti ka një plan, vëllezër, e falënderojmë Zotin. Dhe përvoja shpresën. Përvoja, motra dhe vëllezër, aleluja, rrit shpresën tonë, thotë vëllezër. Kemi shpresë tek Perëndia në gjithçka që lejon Zoti. Por shpresa nuk turpëron. Ai që shpreson tek Perëndia, asnjëherë, thotë motra dhe vëllezër, nuk turpërohet. E falënderojmë Perëndinë. Sepse, thotë, dashuria e Perëndisë është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë që na është dhënë. E falënderojmë Zotin. Shpresa nuk turpëron, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Cila është ajo që na bën ne motra dhe vëllezër, aleluja, që shpresojmë në Zot, që ecim sipas vullnetit të Perëndisë, që kalojmë në shtrëngesë motra dhe vëllezër, aleluja, në shpresë të madhe tek Perëndia, sepse thotë dashuria e Perëndisë është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë që na është dhënë. Ku ta shohim dashurinë e Perëndisë, vëllezër, aleluja, që është derdhur në zemrat tona nëpërmjet frymës së shenjtë. Çfarë bën motra dhe vëllezër fryma e shenjtë që Perëndia ka derdhur në zemrat tona? Na tregon rrugën motra dhe vëllezër, aleluja, na jep shpresë, na jep fuqi motra dhe vëllezër, aleluja, që në shtrëngesë dhe në vështirësi, ne motra dhe vëllezër, aleluja, të shohim që fryma e Perëndisë drejton, nuk jemi ne, por është fryma e Perëndisë që na drejton. Prandaj jemi të mbushur plot me gëzim. Ky është i krishteri motra dhe vëllezër që gjithmonë ka gëzim sepse shpresa e tij është motra dhe vëllezër dashuria e Perëndisë në të është derdhur në zemrat tona nëpërmjet frymës të Perëndisë. Ne besojmë që fryma e Perëndisë vepron në ne motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Sepse, ndërsa ishim akoma pa forcë, nuk kishim fuqi, motra dhe vëllezër, aleluja, Krishti vdiq në kohën e tij për të paudhët. Nuk meritonim ndonjë gjë, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, por ndërsa ne ishim mëkatarë, Krishti erdhi, kjo dashuri e Perëndisë, erdhi, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, u kryqëzua dhe e kreu veprën motra dhe vëllezër të shpëtimit në kryq, për të gjithë ata që besuan në të, besojnë në të, e falënderojmë Zotin, prandaj thotë Ndërsa ishim akoma pa forcë, nuk kishim ne vepra, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, që të bënim. Krishti vdiq në kohën e tij për të paudhët. Dhe thotë, vështirë është në fakt të vdesë dikush për një të drejtë. Është vështirë, thotë motra dhe vëllezër, të vdesë dikush për një njeri të mirë, të drejtë. Mbase ndonjë do ta guxonte të vdiste për një njeri të mirë, thotë. Por Perëndia e tregoi dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatarë, Krishti vdiq për ne. Dashuria e Perëndisë e tregoi motra dhe vëllezër, aleluja, këtë dashuri erdhi në ne Kur ne ishim mëkatarë, aty e pamë dashurinë e Perëndisë. Në kryq të Golgotës, motra dhe vëllezër, aleluja. Ku është Perëndia? Ku është dashuria e Perëndisë? Shpeshherë dëgjojmë nga njerëzit, motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Në kryq të Golgotës është dashuria e Perëndisë. Erdhi u kryqëzua për ty, të të çlirojë nga vështirësitë, të të çlirojë nga mëkati, të të japë jetën e përjetshme, që ti të mos humbasësh, por të jetosh përjetësisht në prani të Perëndisë. Kjo është dashuria e Perëndisë, vëllezër, aleluja. Shumë më tepër pra, duke qenë tani të çfajësuar me gjakun e tij, tani thotë të krishterët, motra dhe vëllezër që kanë besuar në Krishti, janë çfajësuar motra dhe vëllezër, aleluja, nga gjaku i Jezus Krishtit, do të shpëtojmë nga zemërimi me anë të tij. Do shpëtojmë, thotë motra dhe vëllezër, nga zemërimi i Perëndisë me anë të Jezus Krishtit. Nëpërmjet Jezus Krishtit, motra dhe vëllezër, aleluja, kemi marrë pajtimin me Perëndinë. U kryqëzova unë o Atë për ta. Ata më pranuan mua, gjaku im u derdh për ta. Ata janë të pastër Zot. Mëkatin e tyre e mora unë, Zot, aleluja, e falenderojmë Perëndinë. Këtë vepër, motra dhe vëllezër, aleluja, bëri Perëndia, që vetëm nëpërmjet Jezus Krishtit njeriu do të shohë lavdinë e Perëndisë. Nuk ka emër tjetër, motra dhe vëllezër, që ta shpëtojë njeriun. Kjo është vepra e Perëndisë. Për çdo njerin, motra dhe vëllezër, që dëshiron të shohë lavdinë e Perëndisë. I vetmi emër që e çon, që krijon këtë lidhje me Perëndinë, që e pajton me Perëndinë, është Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, i kryqëzuar. E falenderojmë Perëndinë. Na mori motra dhe vëllezër Jezus Krishti mëkatarë, na zuri për dore dhe nëpërmjet kryqit motra dhe vëllezër që ai u kryqëzua në kryq të Golgotës nëpërmjet gjakut të tij që u derdh motra dhe vëllezër, ne shohim tek Perëndia. Na pajtoi me Perëndinë, sepse nëpërmjet tij motra dhe vëllezër aleluja, ne u pastruam. E falenderojmë Zotin. U çfajësuam, vëllezër, lavdi Perëndisë. Në fakt, ndërsa ishim armiq, u pajtuam me Perëndinë nëpërmjet vdekjes së birit të tij. Ndërsa ishim armiq, motra dhe vëllezër, aleluja, Nëpërmjet vdekjes së birit të tij, ne u pajtuam me Perëndinë. Nëpërmjet kësaj rruge, motra dhe vëllezër, aleluja, armiq thotë të Perëndisë, por duke besuar në Krishti u pajtuam me Perëndinë. Akoma më shumë tani, që ne jemi të pajtuar me Perëndinë, thotë vëllezër, Do të shpëtohemi nëpërmjet jetës së tij. Do të shpëtohemi motra dhe vëllezër, aleluja, sepse ai na drejtëson në Perëndia. Motra dhe vëllezër, aleluja, kur Jezus Krishti u ringjall, e falen, iu shfaq dishepujve. Të gjithë e panë të ringjallur motra dhe vëllezër. Për çfarë motra dhe vëllezër lavdi emrit të shenjtë që të na çfajësojë, jo motra dhe vëllezër, të shpëtohemi nëpërmjet jetës së tij. Edhe sot motra dhe vëllezër, aleluja, çdo njeri që beson në kryqëzimin në Jezus Krishti në kryq dhe që Jezus Krishti u ringjall motra dhe vëllezër, aleluja, është i gjallë, ai do të shpëtohet sot. E falenderojmë Perëndinë. Edhe sot është ora e çdo njerit, motra dhe vëllezër, aleluja, që të pranojë Jezus Krishtin dhe jeta e tij të ndryshojë. Dhe jeta e tij t'i përkasë Zotit, motra dhe vëllezër, aleluja. Të jetë i shpëtuar nga dënimi, motra dhe vëllezër, aleluja. I kujt? I mëkatit. Nëse qëndron mëkati në mua, do dënohem, motra dhe vëllezër. Nëse unë kam pranuar Jezus Krishtin, jam çfajësuar nga mëkatet e mia dhe do të ec sipas vullnetit të Perëndisë. E jo vetëm kaq, por edhe mburremi në Perëndinë. Nëpërmjet Zotit tonë Jezus Krisht, me anë të të cilit tani kemi marrë pajtim. Mburremi me Perëndinë, motra dhe vëllezër, ne kudo. Sepse nëpërmjet birit të tij ne kemi marrë pajtimin, që do të thotë jemi pajtuar me Perëndinë. Jemi birësuar, vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Na ka dhënë emër, siç thashë pak më përpara, bijtë e mi. Ju jeni bijtë e mi, motra dhe vëllezër, aleluja. Jezus Krishti na thotë, vëllezërit e mi. E falenderojmë Perëndinë, vëllezër. Shiko ç'vepër të madhe bëri Perëndia për të gjithë ata që e duan Perëndinë. Dhe kjo vepër, motra dhe vëllezër, aleluja, është një vepër shumë e madhe, është vepër e përjetësisë, që njeriu të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme, që aty ku jam unë të jetoni dhe ju, thotë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja. Kjo është dashuria e Perëndisë që njeriu. të jetojë në prani të Perëndisë. Zoti ta bekojë këtë fjalë.